Në shënim të 21 marsi ditës botërore të sindromës Down, Hendikos në Gjilan ka mbajtur një aktivitet në bashkëpunim me drejturinë komunale të arsimit, zyra për të drejtat e fëmijëve. Fëmijë të shumë të ishin pjesë e këti organizimi me punime e aktivitete kreative, ndërsa para teatrit të qytetit pjesë e kësa iniciative ishin organizata jo qeveritare, nxënës së shkollave fillore, asambleja e fëmijëve të Gjilanit dhe të tjerë.